Përfshirja e Artur Meçollarit në grupin negociator për marrëveshjen detare me Greqinë ka ngjallur debate të ashpra në Komisionin Parlamentar të Sigurisë. Opozita e akuzon ushtarakun Meçollari si bashkëpunëtor të shërbimeve inteligjente të Rusisë dhe Kinës, por ministra e Mbrojtjes Olta Gjaxhka e thirrur për të sqaruar pozicionin e tij, mohon të ketë dhëna për implikimin e tij në histori spionazhi. Ka një dosje 430 faqe, por kontaktet vazhdueshme me oficerë të lartë të shërbimeve sekrete rus dhe kinez. Ka dhe fotografi që atashe rus i jep para se shkonte për shkollim në Amerikë. Gjithë historitë me rus, me kinez, me grek, me nuk e di se çfarë, janë prallla zotin Noka. Meçollari është larguar nga forcat e ushtrisë në vitin 2012, sipas opozitës pikërisht pas hetimeve që faktonin se ai ishte spion, ndërsa për ministrën Gjaxhka largimi fshi një tjetër arsye. Nuk pranoi të firmoste përheqjen e disa bazave detare, tua jepte ato miqve të doktorit kryeministër dhe familjarëve të vet. E pyetur nga deputetët e Pakicës, Gjaxhka thotë se zëvendësimin e Meçollarit nga grupi negociator e vendos vetëm presidenti i Republikës, ndërsa vlerësimi i saj për të është maksimal. Është eksperti më i spikatur që kemi për të drejtën e detit. Në afro 180 minuta që zgjatim mbledhja e komisionit, pati dhe debate verbale që arritën akuza personale.